Brikena pas ka thonë historia e njëjtë, por persona të ndryshëm kra Kiarës. Tani, unë s'pajtona fare me këtë deklaratë. Lejoni në pika të shkurta t'ju tregoj pse. Nisim prej Luizi Mateo. Mateo u fut në Big Brother VIP Albania 5, duke pretenduar ta shpëtoj, pra të shpëtoj ty Briken të preferuarën e publikut aso kohe. Nëse mba mendja funksionon, e dini, Brikena ishte e preferuar publikut, u fut Mateo për ta shpëtuar. Luizi ishte më pak i famshëm se Kiara në fillimet, domethënë në atë fillimi, pra fillim fillim pe marrim, okay? Pastaj, me më pak i famshëm kuptimin mrena Big Brotherit, mos më keqkuptoni. Pastaj, çka ka bo Luizi, Luizelli, për Kiarën, Mateo andër me bu me pa fillon njerëzitet se thot po bëj shumë për Brikenën. Mu më vjen shumë keq, shpresoj të keni jetë të gjatë, të lumtur, e martoheni, bëni 70 fëmijë, ekipe futbolli, çka dëgjone, por me thonë që është e njëjta histori, më vjen keq që nuk shitet.